Në kohët e fundit, gazetarët në Kosovë janë kthyer në një cak të lehtë të sulmit. Dje në veriun e Kosovës janë sulmuar fizikisht në gazetar nga njerëz me maska. Çfarë po ndodh? Policia e Kosovës ka dhënë detaje se të premte nën gazetar kosovar u sulmua në komunën e Leposavicit. Si pas policis, përveç dhunës fizike, gazetarëve u janë dëmtuar edhe pajisjet e ndryshme të gjirimeve. Bazuar në informacionet e deritanishme, bëhet fjalë për 9 gazetarë të sulmuar të cilët kanë qenë në detyrë zyrtare, duke përcjellë zhvillimet pranë komunës së Leposavicit, ku disa prej tyre përveç shqetësimeve kanë pësuar edhe lëndime të ndryshme trupore, si dhe kanë pranuar tretman mjekësor. Përveç sulmeve fizike, dhunës e ushtruar ndaj gazetarëve, atyre u janë dëmtuar edhe pajisjet e ndryshme të gjirimeve, ku njëri prej tyre i është grabitur kamera zyrtare mediumit, përderisa tjetrit i është grabitur edhe telefoni celular. Ndërsa prej 26 maj, ditën kur filluan trazirat në veriun e Kosovës, deri më sot, sipas Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës, janë shënuar gjithsej 30 raste të sulmeve ndaj gazetarëve. Për sulmet si ai djeshmi ka reaguar edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Kurti përmes një shkrimi në llogarinë e tij në Facebook ka thënë se grupet e kontrolluara nga Beogradi kanë sulmuar policinë dhe gazetarët. Grupe ekstremiste të kontrolluara nga Beogradi nuk e durojnë dot as policinë as gazetarët. Policia e Kosovës i shërben drejtësisë dhe ligjit, ndërsa gazetaria e Kosovës i shërben demokracisë dhe transparencës, ka shkruar Kurti. Po kërkohet vazhdimisht mbrojtja e gazetarëve. Asociacioni i gazetarëve të Kosovës ka njoftuar për sulme ndaj gazetarëve në veri të vendit. AGK me anë të një video ka treguar pamjet as pak të këndshme në Leposavec, ku shihet se si ndodhi sulmi ndaj gazetarëve përballë syve të Kforit, të cilët nuk reaguan. Tutje asociacioni ka kërkuar nga Kfori që të mos i pengoj gazetarët, me që atyres po u afron siguri. Sulmi brutal ndaj gazetarëve e kamermanve në Leposavec është kritikisht i papranueshëm për Asociacionin e Gazetarëve të Kosovës. I ftojmë të gjitha organet kompetente të Republikës së Kosovës që ta trajtojnë me prioritet. I ftojmë të gjitha organet kompetente të Republikës së Kosovës që ta trajtojnë me prioritet lëndën në mënyrë që sulmuesit e kolegëve tanë gazetar të arrestohen sa më parë. Për ditën e premtë dhe sulmet e vazhdueshme që janë bërë gazetarëve nga huliganët serb, kanë reaguar shumë persona nga shoqëria civile dhe më gjerë. Por juristja e medias, Flutra Kusari, thotë se pas dhunës ndaj gazetarëve, duhet kërkuar masa për mbrojtjen e gazetarëve gjatë punës së tyre në teren. Ministria e Punëve të Brendshme dhe Policia e Kosovës nuk kanë ndërmarr asnjë masë për mbrojtjen e gazetarëve, asnjë masë, ka shkruar ajo. Tutja ajo ka bërë publike disa kërkesa në mënyrë që gazetarët të jenë më të sigurt gjatë punës së tyre. Ende nuk është vonë, thotë zonja Kusari, që të bëhet protokoll për sigurinë e gazetarëve, të formohet një task force e përgjithshme për sigurinë e gazetarëve, të organizohen takime ditore me përfaqësuesit e mediave që dërgojnë ekipe në zona me tension të lartë dhe të asigurojnë perimetrin e sigurisë për gazetarët. Nuk duhet të pritet vrasja e gazetarëve dhe punëtorëve të tjerë të mediave për të vepruar, thotë zonja Kusari. Megjithatë, për sulmin e gazetarëve ka reaguar edhe drejtori i Institutit të Kosovës për Drejtësie, Hatmi Ftaraj. Ai ka thënë se gazetarët kanë mbetur nën mëshirën e fatit në veri. Ka kritikuar qeverinë e Kosovës me që sipas tij nuk po ofron siguri gazetarëve dhe ka denoncuar ofendimet që në baza ditore po u bën gazetarët kryesisht nga ana e qeveritarëve. Gazetarët e kamermanët në borë në shinë të nxjetën e të ftohtë në kërcënim në jetën dhe shëndetin e tyre të njëjtit, po e kryen me nder dhe profesionalizëm punën e tyre, po na mbajnë të informuar në kohë reale. Pushteti dhe politika, nëse nuk keni vullnet me ofru siguri fizike në raportim, më së paku mos i ofendoni, mos i nënçmoni dhe mos i etiketoni